Ndalemi tani tek situata e zjarreve në vendin tonë. Në Lezhë vazhdojnë të jenë aktive disa vatra zjarresh. Madje sot në mëngjes, zjarri ka rrezikuar disa banesa në lagjen Nën Tereza në dalje të qytetit të Lezhës. Gjergj Figuri, kolegu im nga Lezhë, do të na raportojë për këtë situatë. Gjergj, unë të përshëndes. Çfarë ka ndodhur me këto vatra zjarri në Lezhë? Është bërë mundur që të shuhen nga forcat zjarrfikse? Zjarri tashmë jo vetëm që nuk është shuar, por po përhapet me shpejtësi të madhe për shkak të erës, por edhe për shkak të pamundësisë së zjarrfikësve për të ndryhyer kryesisht në dalje të Lezhës përgjatë superstradës Lezhë-Shkodër. Duket se e gjithë vëmendja është përqendruar pikërisht pasmet, ku ndodhen disa banesa dhe biznese, pasi ka prezencë të zjarrit i cili vazhdon të përparojë dhe sigurisht duken vetëm disa banorë dhe pronar bizneses që po mundohen të ndërhyjnë me zorra ujit për të mbajtur sa të qitë mundur zjarrin larg. Ndërkohë, në anën tjetër, përgjatë rrugës superstradës dhe Shkodër, në hyrjet e fshatit Balldresë, zjarri duket se po avancon akoma më shumë. Ka një intensitet të madh të zjarrit, por që ka ndërhyrje shumë të paket për shkak se kaq është e gjithë logjistika që disponon zjarrfikësit e Lezhës për situatat e tilla. Duket se tashmë është kërkuar edhe mbështetja e ushtrisë për të ardhur dhe tashmë është konfirmuar që drejt Lezhës po vinë edhe 20 forca të ushtrisë për të ndërhyrë dhe çuar zjarrin. Në fakt edhe një natë më parë po në një të zonë pat një vatër zjarri dhe se u kërkua mbështetja edhe zjarrfikësve të disa qyteteve të tjera dhe ushtrisë, por që nuk rezultoi definitive me shuarjen e flakëve pasi vetëm 2 orë më parë një vatër është riaktivizuar dhe kaç ka mjaftuar që zona të kalojnë në panik për shkak se tashme zjarri dhe banesat dhe bizneset janë vetëm disa metra larg. Kështu që vëmendja e zjarrfikësve për momentin është përqendruar pikërisht në këtë zonë, ndërsa sa i përket pjesës se masivi fyor vazhdon të jetë një problematikë dhe që do të kërkojë mbështetjen e forcave të ushtrisë. Gjergj, ti sigurisht ne ke sjellë edhe pamjet në redaksi dhe ne i transmetuam vetëm pak sekonda më parë, por meqense jemi drejt për së drejti, unë shoh që pas teje ka re tymi, pra ti je fiks në zonën ku ndodhet një prej vatrave të zjarrit apo jo? Nëse na ndihmon dhe operatori për t'i fokusuar më tepër për të kuptuar se sa afër janë banesat dhe bizneset aty pranë pas teje. Patjetër që ne ndodhemi pikërisht në pikun e le të themi e rrezikut që ndodh pikërisht në lagjen Nën Tereza, pasi vatra zjarrit në fakt këtu ishte edhe problematika më e madhe edhe gjatë brendësisë së djeshme, por që duket se nuk u zgjidh përfundimisht dhe sot është riaktivizuar dhe zjarri në fakt duket është pamundur për tu fokusuar me kamera, pasi është në pjesën që duken më njerë pas pishave, por që sigurisht tashme vetë panoret janë të aktivizuar, por edhe zjarrfikësit që janë zhvendosur vetëm pak metra në të gjatën time, pikërisht në afërsi të një banese zjarri, plaket e së cilës janë afruar shumë dhe sigurisht përmbat në kontrol. Pikërisht zona banuar dhe subjekte biznesi, por edhe shtëpi, në mënyrë që të evitohet dëmet më të mëlla, pasi dëmet në pyje tashme janë konsiderueshme dhe në pjesën në hyrjet e fshatit Balldresë, zjarri vazhdon të përhapet me shpejtësi dhe në pamundësi për asnjë ndërhyrje të vetme. Kjo pasi shërbimi fyor nuk mund të ndryhë në situatat e tilla, sepse nuk kanë as veshje të duhura, por as logjistikën e nevojshme që mund t'i afrojë atë dhe kjo përbën një rrezik, pasi sigurisht të ndikura nga era plakët edhe i kërcënojnë punonjësit e shërbimit pijor që ndodhen aty pranë por në pamundësi për të ndërhyrë. Ndërkohë, në anën tjetër, zjarrfikësit e Lezhës me kapacitetet e tyre të pakta për situata kaq të vështira kanë fokus në mbrojtjen e pronës private dhe kundetet me themi edhe angazhimin kryesor i tyre. Po, kur flasim për këtë lagje Nën Tereza, pikërisht në Lezhë, ka rrezik për banorët në banesat aty pranë që të mund të evakuohen për shkak të flakëve që mund të vinë afër shtëpive të tyre? Sigurisht që nëse flasim për banorët të cilët janë pamundur për të ndihmuar, janë larguar nga banesa, ndërkohë pistarë me të rritur tashmë po mundohen me sa mundën duke përdorur zorrat e ujit për t'ju afruar sa do pak zjarrit dhe duke tentuar që të lagin zonën përreth
në mënyrë që të mund të pengojnë flakit që të afrohen. Sigurisht, pranë tyre janë edhe zjarë fiksit, ka le forcat shumë nga policie, po që vetëm po monitorojnë situatën dhe rrinë gatishmëri në mënyrë që të ndërhyrë nëse duhet të ketë evakuime të tjera, por që presin rritjen e forcave të ushtrisë dhe mjeteve të tjera, sepse në këtë rast e flasim zjarë fiksit e Mirditës dhe Kobinit e kanë pamundur për të dhënë mbështetjen e tyre për shkak se kanë vatrat e tyre të zjarrit e po kështu edhe Shkodra, andaj dhe Leca në këtë moment kanë mbetur e zbuluar sa i përket ndihmës nga forcat të tjera zjarë fikse dhe se duke se nata e mbrëmshme po vjen edhe gjatë ditës së sotme. Duhet teksoj edhe një pak, vetëm 3 orë më parë një tjetër zjarr ishte në fshatin Talet që në fakt duket që ishte zjarrvënie e qëllimshme për të djegur bimësinë tepër, por që kishte dalë jashtë kontrollit dhe edhe në këtë rast ishte kërkuar sërish ndërhyrja zjarr fikse. Ndaj dhe bëhet shumë e vështirë përqendrimi i një force të vogël për të shuar kaq shumë zjarr dhe për të përballuar situata kaq të vështira siç po shfaqen tani në Lezhë. E kuptoj, duke qenë se janë kaq shumë vatra aktive zjarri në Lezhë, është sigurisht do shkërkuar asistenca e forcave zjarr fikse, po ashtu forcave të ushtrisë, po helikopter nga Ministria e Mbrojtjes, sa është kërkuar? Dëshira e madhe është gjithmonë që të ketë helikopter apo ndihmë nga ajri për të shuar flakët, por duket se kjo do të jetë e pamundur edhe gjatë ditës së sotme, sepse ndoshta është edhe një analizë që pritet të vijë edhe nga shtabi i përgjithshëm i emergjencave civile, sepse në fund të ditës, pavarësisht kërkesës dhe situatës që paralajmëron Lezhë dhe paraqet Lezhë, në fakt një vendim i tillë merret në drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile dhe se ende nuk ka një konfirmim nëse do të ketë një mbështetje tjetër përveç asaj të ushtrisë për sa i përket situatës aktuale me zjarret në Lezhë. Vetëm në 24 orë janë 8 vatra zjarret, secila me densitet të lartë dhe secila më problematike se tjetra dhe që duket se nuk janë të shuara plotësisht. Ne sapo jemi kthyer nga fshati Piraj ku sigurisht ka është shuar zjarri, por nuk është evituar e gjithë rrezikut sepse dukeshin që ka ende shlunga tymit që të thotë një herë mund të riaktivizojë sërish vatrat e zjarrit, ndaj të duhet në çdo vatër zjarri të ndryhet deri në fund për shuarin e çdo elementi sa do të vogël që mund të duket në duke, por që është një problem serios në këto temperatura shumë larta që shfaqin edhe tani. E kuptoj. Gjergj, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe ne u shpresojmë që flakët të vijnë sa më shpejt në kontroll. Shpresojmë, në fakt do të bëj punën edhe emergjenca civile dhe Ministria e Mbrojtjes, por le të jemi shpresë plot se do të vihen në kontroll së shpejti këto vatrat. Përshëndetje, duroj punë të mbarë. Ndërkohë që ne dashurmisht në këtë moment të shkëputemi për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak.